Në këtë moment që po bëhet përcjellja për në banesën e fundit të Sadik Ramrrugovës, një nga anëtarët e familjes sjell edhe kujtimet e veta mbi jetën dhe veprën e këtij patriotit dhe adhetari, siç thamë më përpara, po dhe një anëtar i të dashur të familjes së tyre. Është djali i Xhaxhait, i cili e konsideron si babain e tij dhe njeriu më të afërt që ose dhe më të dashur të zemrës së tij. Sadik Rrugova kanë bab, kanë vëlla, kanë gjithçka për mua. Kem jetuar sikur me pa kenë baba im. Edhe mëdhimet, sikur baba im kur ka dek, Sadik Rrugova kanë një njeri i madh me tona punë. Si me trup, si me vepra, si s'ka mujt me kenë njeriu më i fortë se ai. Edhe në dhimet, por jeta pas ka pasaq, e mor kanceri. Çfarë kujtoni sot nga që u ka lënë mbresa, ose janë edhe kujtimet më të paharruara të jetës suaj me njëri që po përcjellni sot për në shtëpinë e fundit, për t'i dhënë lamtumirën e fundit? Sadik Rrugova ka shumë nuk mundi me i çpall çka ka bën, çka ka vjetë, çka ka bën për mua, por inshallah ma ka bën halal edhe unë nuk do të harroj kurrë. Pranoni dhe ngushëllimet tona dhe të televizionit ton për familjen tuaj dhe për të gjithë të dashurit tuaj. Faleminderit për juve, për gjithë, i pa harrua fare. Mes këtij hidhërimi të madh, siç po e shihni edhe vetë me përcjelljen për në banesën e fundit të Sadik Ramrrugovës, edhe djali i tij, megjithse siç e shihni edhe vetë brenda emocioneve që të krijon një moment i tillë i vështirë për të folur, gjen rastin të thotë dy fjalë për baban e tij në shenjë kujtimi dhe në shenjë respekti në këto momente të fundit të jetës babait të tij, dhe çfarë kujtimesh ka ky dhe si e përjetuar këto ditë dhimbjen e babas? Baba më ka dhimbë për stepret, babën e kom pas, shok e kom pas, gjithë që kanë këtë jetë. Kem punua bashkë qysh të fëmij, e një zyre, krahun krah. Është heroi jem. A im ka mësua që ka është patriotizmi, që ka është me kenë patriot, që ka është me kenë adhetar, që ka është për më unë mua popullit tu. Një rast mëram, erth një burë, me gjithë djallë vetë edhe tha më falë ty nuk ju më ka të njërë, thash unë im djallë i Sadikut i madhe, tha unë e Sadikun nuk e kom njoft, po në vitin 90 në Kosovë ka ra në burg, edhe i ka qua baba jem $200 familjes tina për mundi mua. Ajo për mua a kënë diçka si veç i shemull, pe i shumë si ka një mua popullit kombit zdi që tjetër të thëme, kom pas shok të ngosht, jo salba pas shok të ngosht. Natyrisht që është shumë e vështirë ky moment dhe sidomos përcjellja e babait, edhe një babai i tillë që të bën kaq krenar, diskutohet që ka me vete atë dhimbjen, po ka dhe krenarinë dhe dashurinë për baban tuaj. Si vlerësoni ju pjesëmarrjen e komunitetit shqiptar, dashamirëve dhe të gjithë ata që e njoftën gjatë këtyre ditëve në funeralin, dhe sa kanë arritur t'ja u lehtësojnë pak dhimbjen këta pjesëmarrës? Shumë dhe kanë i mua, shumë, ka pas njerëz me mia si kanë hi për këtë derë, më në shprin ngushëllimet familjes tonë, unë kanë lehtësua dhimbjen, se kom pa sa shokun, sa mikun, sa dashamirin e ka baba janë. Pranoni dhe ngushëllimet tona dhe ju, Zoti ju dhënë të forcë ta përballoni këtë dhimbje. Faleminderit. Në shtëpinë mortore e Ruggierios, këtu në Yonkers, New York, sot familja Rrugova bën përcjelljen e njeriut më të dashur të tyre, babait të tyre, Sadik Ramrrugova. Sadik Ramrrugova ka lindur me 20 tetor 1940 dhe vdiq në moshën 72 vjeçare në Yonkers të New Yorkut. Ka lindur në Katundin Harkaj, treva e plavë Gucis. Shkollën fillestare e mori në vendlindjen e tij. Në vitin 1971 emigroi në New York, mbasi kaloi të gjitha peripetit të emigrantëve, duke filluar nga emigracioni në Itali dhe mbasi qëndroi disa kohë atje, në vitin 1971 vjen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe bashkohet së bashku me emigrantët e tjerë. Sadik Rrugova, me kalimin e tij në Itali, pati mbas vetes bashortën e tij
dhe 3 fëmijë, në të cilët ishin Mania, Nimani dhe Jusufi. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në 1971-shin, mbasi u vendos, këtu gjeti dhe përkrahin e disa patriotëve dhe advetarëve të tjerë, të cilët kishin ardhur më përpara tij. Në 1974 i lindi një fëmijë këtu dhe pikërisht vajza e tij, Zoja. Njeriu që u gjend më afër dhe e përkrau dhe e ndihmoi, i cili ashtu siç kishte ndihmuar edhe 10 ose qindra familje të tjera nga kjo trevë shqiptare për të emigruar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nga represioni dhe maltrajtimi që u kishte bërë regjimi i Titos atëherë këtyre familjeve, patriote dhe adetare, të detyruara për të lënë vend lidhjen e tyre, ishte edhe patrioti dhe adetari Adem Çelaj, miku i tij, e cila ishte edhe dera e parë së bashku me vëllain e tij Mustafën, që i pritën këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe u bën streha e tyre për të filluar jetën me emigracion këtu në vendin e lirisë edhe të drejtave të njerëzit. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku ata gjetën me të vërtetë lirinë dhe vendin ku do të punonin dhe do të kontribuonin si për familjen e tyre, ashtu dhe për dheun e tyre dhe vendin e tyre, vendlindjen Kosovën dhe trevat shqiptare në Maltezi, që ishin me plavën e Guci. Kontributi i tyre atje ka qenë mjaft i madh, duke ndihmuar familjet atje, duke ndihmuar vendlindjen e tyre dhe duke ndihmuar gjithashtu edhe bashkëfshatarët ose bashkëqytetarët e tyre, të cilët erdhën më vonë këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në New York vjen menjëherë dhe lidhet me shumë aktivistë dhe patriot e advetar të njohur të komunitetit, të cilët dhanë një kontribut të madh në çështjen kombëtare. Ai lidhet fillimisht me shoqatën ose organizatën e parë të grupimi patriot dhe advetar, siç ishte shoqata Jusuf Gërvalla. Dihet që kontributi i madh i kësaj shoqate në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ashtu siç ishte edhe në diasporë, ka qenë për çështjen e Kosovës, sidomos në organizimin e demonstratave, protestave që janë mbajtur rrugëve të New Yorkut, Washingtonit, me të njëjtin inspirim, me të njëjtin motiv, që ka qenë pavarësia, liria dhe të drejtat e njerëzit në këto treva. Në të gjitha trevat shqiptare në ish Jugosllavinë e atërshme, e cila nuk ekziston më. Sadik Ramërgova në fillim është angazhuar, siç thamë, me organizatën Jusuf Gërvalla, me të gjithë veprimtarët e kësaj organizate, të cilët kanë pas një aktivitet të dëndur për çështjen kombëtare, organizimin e tyre në protestat, demonstratat që kanë zhvilluar përpara kombeve të bashkuara ose në institucionet e tjera të drejtave të njerëzit në New York, sidomos janë dalluar edhe në protestat edhe demonstratat që kanë mbajtur në Washington përpara shtëpisë së bardhë, përpara Kongresit dhe Senatit, me kërkesat e unifikuara dhe të përbashkëta të gjithë shqiptarëve që ishin atëherë dhe që janë edhe sot dhe kanë qenë gjatë gjithë kohës tyre deri në çlirimin edhe pavarësinë e Kosovës. Liria dhe çlirimi i Kosovës, pavarësia e Kosovës, ndarja e Kosovës një herë për gjithmonë nga sundimi i Serbisë. Kontributi i këtyre njerëzve ka qenë aq i madh sa edhe trashëgimia e tyre ka mbetur edhe sot tek fëmijët e tyre, tek të gjithë bashkëadhetarët, të cilët edhe sot ruajnë ato kujtimet dhe motivin i cili ka shtyr prindit e tyre përpara, që punojnë dhe të kontribuojnë edhe sot për çështjen e Kosovës, pavarësinë e saj, për shtetin e Kosovës dhe krijimin e një shteti të mirëfillt dhe të pavarur, lirinë dhe pavarësinë e Kosovës, siç është sot. Pra, Sadik Ramërgova pothuajse ka qenë pjesëmarrës i çdo demonstrate, i çdo takimi që bëj për lobingun e pavarësisë së Kosovës, këtu me grupet e ndryshme shqiptare, partitë apo grupet e veçanta, individët e njohur me kongresmen dhe senator
duke i lobuar ata, duke i ndihmuar ata në përfushatat elektorale, gjithmonë duke pasur parasysh pavarësinë dhe lirinë e Kosovës, që ekzistoi sot mbas shpalljes së pavarësisë së Kosovës, e cila erdhi me 17 shkurt të 2008-s. Pra kjo është si rezultati i punës dhe i kontributit të këtyre njerëzve, dhe veçanërisht këtu dallohet edhe Sadik Ramazogova. Sadik Ramazogova vitet e fundit kaloi një sëmundje të rëndë, e cila, siç thamë më përpara, ky njeri kaq i fortë dhe kaq patriot atletashës, familjar i mirë dhe një njeri me kontribute të veçanta për çështjen kombëtare, i përballoi të gjitha këto vështirësi. Përballoi luftën e madhe që kanë bërë këta shqiptar për çështjen e Kosovës, por nuk përballoi dot sëmundja e cila ishte më fortë se sa vështirësia ose kontributi që ka dhënë ky njeri. Pra erdhi deri tek momentet e fundit kur mbas 10 vjetësh që vuan nga një sëmundje e rëndë dhe mbasi kaloi të gjitha ato shërbimet mjekësore duke e përballuar domethënë deri në një farë mënyre për 13 vjet, vdiq në spitalin Mount Kisco, New York, në moshën 72 vjeç, duke lënë pas 4 fëmijë dhe 13 nipa mbesa. Pra ka lënë mbrapa vetes së tij shtëpinë plot me fëmijë, me nipa e me mbesa. Ka lënë mbrapa vetes edhe një kujtim të mirë, i cili nuk do të harrohet kurrë. Këtë e kanë shprehur edhe bashkëtetarët gjatë këtyre ditëve, siç e keni parë edhe ju vetë këtu në këtë shtëpi mortore, kanë ardhur pothuajse me dhjetra dhe me qindra bashkëtetar jo vetëm nga ana e tij dhe nga familja e tij, nga familja Rugova, miqtë dhe familjarët të dashurit edhe të gjithë dashamirët e kësaj familje, por edhe bashkëtetarët, edhe personalitetet të ndryshme të komunitetit. Kanë ardhur personalitetet e rëndësishme të komunitetit, lider të komunitetit, përfaqësuesit diplomatik të Shqipërisë dhe Kosovës, që t'i japin ngushëllimet e tyre dhe t'i japin nderimet e fundit kësaj figure, do të thoja, të komunitetit, këtij aktivisti, këtij veprimtari, këtij atletari dhe këtij patrioti të madh të çështjes kombëtare me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra këtu edhe një herë po fillojmë atë reportazhin e kësaj ceremonie mortore, e cila me ritualin që do të zhvillohet pas pak minutash, ku do të mbahet edhe fjala e nderit ose fjala përkujtimore, fjala e fundit e lamtomirës, në kronologji e jetës së tij. Atëherë kortezhi me trupin e të nderit Sadik Ramazogova do të përcillet për në varrezat e qytetit i Ankarësit, ku ai do të prehet një herë e përgjithmonë. I nderuar qoftë kujtimi i tij, jeta dhe vepra e këtij atletari, patrioti dhe veprimtari të dalluar të komunitetit shqiptar të Amerikës. Sadik Ramazogova, i lindur me 20 tetor 1940 në fshatin Hakaj të treve Splav dhe Gusi. Sadik Rugova ishte njeri patriot, bujar, zemërgjer, gjithë jetën punoi me përkushtim të madh për çështjen kombëtare. Sadiku ishte krah i djathtë i shqiptarëve që migronin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nga shtypja e regjimit jugosllav. Ai ishte çdo kund në organizime, demonstrata e protesta në New York dhe Washington me shqiptarët e Amerikës dhe financoi kongresmenet për lobimin e çështjes së Kosovës. Po ashtu financoi dhe përkrahu moralisht dhe materialisht luftën në Kosovë. Urtësia, burrëria, patriotizmi, zemërgjerësia e tij bën që mira njerëz të vinë që ta ndajnë dhembjen me familjen dhe farefisin e tij dhe ta përcjellin deri në banesën e fundit në Yonkers të New Yorkut. Sadiku la pas vete një familje me kulturë, tradit, edukat, ashtu si ka hije kombit shqiptar. Familja, farefisi, shoqëria e gjithë ata që e njohën janë krenar që e patën. Ai ndroi jetë nga një sëmundje e rëndë dhe e pashërueshme, në moshën 72 vjeçare, por la pas vetje dhembjen dhe krenarin.
Familjarëve ju shprehim ngushëllimet me të sinqerta, e atij i qoftë dheu i lehtë mbi varr.